السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفران ريم صلوات وسلامة بيغامير صلى الله عليه وسلم يدريم. براديثة شمت بوكورا شمت ميرا që javlen të ndaj me ju është edhe e që lexova në lidhje me ngushëllimet që u japim njerëzve kur kanë rastet fatkeqësisë, kur kanë dhimbje, kur kanë mërzi, sidomos me rastin e vdekjes së dikujt të afërmit. Të gjithë na solidarizohemi me familjarët tonë, me miqt, me dashamirët, me të njohurit tonë kur ata kanë rast vdekje në familje, në shtëpi. Kur u vdes baba, u vdes nana, u vdes gruaja, u vdes djali, u vdes vllavi, çka do të ndodh, do të gjithë na solidarizohemi dhe alhamdulillah Allahut e falendojmë Allahun që këtë aspekt gjithë jemi mobile dhe jemi aktive dhe jemi në shërbim të njëri tjetrit. Kjo është për udhëzimeve të Islamit që na i ka dhënë neve dhe në varimin e miqve, familjarëve, dashamirëve ton mblidhen do thotë me dhjetra dhe qindra njerëz, miq, shok, dashamir, familjar e kështu me radhë. Shikoni çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për kët solidarizim dhe kët ngushëllim që ja japim njëri tjetrit në këtë raste. Tregon dot Imam Mundhiriu në librin e tij At-Targhib wa At-Tarhib, të cilin hadith e gjikon Sheikh Albani si hadith të sakt me numër 3508, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Ma min mu'minin يعزي أخاه بمصيبة إلا كساه الله من حلل الكرامة يوم القيامة." Secili besimtar që ngushëllon vllahun e tij kur ka fatkeqësi, atë Allahu do ta vesh me petkun e nderimit në kiametit. Do të jep pozitë të veçantë, do ta nderon, do ta ngrit, do ta lartëson Allahu i madhëshëm. Kënd atë besimtar i cili u gjind pranë vllahut të tij kur e sprovoi Allahu me vdekjen e një të afërmit të tij dhe i dha ngushëllimin e duhur, ja dha këshillën, porosin, lutjen e duhur dhe ja freskoi zemrën dhe shpirtin me pjesëmarrjen e tij në varrimin e të afërmit të tij dhe në të pamen dhe ngushëllimin që ja dha atij. Ky njeri i cili e bën këtë gjest, e bën këtë vepër, e bën këtë aktivitet, do të jetë i nderuar nga Allahu dhujër në kiamet. Pse? E nderove vllahun tan, nuk e la e vet, Allahu të nderon ty, duke të vesh petk të veçantë, petk të kerametit, petk të nderimit ditën e kiametit. Subhanallah. Do thot asnjë vepër nuk shkon kot. Edhe pse kohëve të fundit vërejet aty këtu, se njerëzit edhe në këtë rast, shumë të rëndësishëm nga pjesë e jetës sonë, kanë fillu të përtojnë dhe të qkyqen dhe t'i lanë familjar të vetëmuar në varimin e të afrën të tëre. Është gjë e keqe. Nuk duhet të lejojmë që kjo dukuri negative, cila kohë të fundi prahapët, të depërtojnë në popullin tonë. Të gjithë miq, të gjithë familjar, të gjithë miq, të gjithë shok, të gjithë dashamirët duhet të jemi afër dhe pranë shokut, mikut, familjarit, kushërit ton kur ka rast vdekje. Duke qenë me të, që nga momenti i vdekjes së afërmit, duke i dhënë ngushëllimet e para, duke i ofruar ndihmën, duke qenë me të gjatë larjes së gjenazës, qefinosjes së gjenazës, faljes së namazit të gjenazës dhe varrosjes së gjenazës. Pastaj të jemi me te edhe në ngushëllimin që duhet të japim në rastin e vdekjes tonë. Jo sikur se ndodh, nuk shkojnë në varimin e të familjarëve, miqve, dashamirëve kur vdes dikush dhe ngushëllimet i kanë reduktuar në orar të caktuar, dikun vetëm te varrezat edhe i kanë zhdukur tërësisht. Kjo tregon e para se këta njerëz kanë frikë për vdekjes. Këta njerëz nuk i besojnë ringjalljes dhe këta njerëz nuk mendojnë se kjo edukatë dhe kulturë është e dobishme, është e rëndësishme, shpërblehet dhe ka dobi në jetën tonë. Andaj na si besimtar e besojmë vdekjen, se është e vërtet, besojmë se pas vdekjes ka jetë, besojmë se ngushëllimet tona e ndihmojnë të gjallin, lutjet tona e ndihmojnë të vdekurin dhe se kjo na kujton neve të gjallëve vdekjen dhe e marrim mësimin e duhur, andaj duhet t'i marrim gjallë këto edukata të cilat në origjinë kanë burimin islam,
që ta kujtojnë vdekjen dhe të bindemi se s'kena me metë për gjithmonë këtë botë, po një ditë kena me kalu për i kësaj botë. Andaj, kjo hadith në ndimon që të vazhdojmë me këtë edukat islame, që t'jemi të praneshëm në falin e gjenazës, në varosin e gjenazës, dhe në ngushëllimet tona që japim njëri tjetrit, duke fitu këto shpërblime të mëdha. Hadithet tjera i dini, kjo është shtesë në hadithin e fitimit të një kiratit kush e fal gjenazën, edhe kiratit tjetër kush e përcjell deri në varosin e gjenazën, do thotë sa dy kodrat Uhudit, shpërblime të mëdha, sa dy kodrat të mëdha që i kemi në vendet dhe qytetet tona. Allahu Dhulxhelal i mëshiroft të vdekurit ton, Allahu ua freskoft zemrat të gjithë atyre besimtarëve që tani rishtazi u kanë vdekur të afërmit e tyre, dhe neve në bëft të gjithve të vëmendshëm dhe përkujtues të vdekjes, e cila të gjithë neve na vjen në befasi pa e prit, inshallah Allahu na e merr shpirtin të gjithë neve me fjalën la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zoti ju shpëleft, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.